Romanca mes Beatrix dhe Donaldit prej ditësh po diskutohet e përflitet gjëre gjatë në media, veç fansave dhe ndjekësve të këtyre të dyve. Të shumt kanë qenë dhe figurat e njohura të ekranit që kanë komentuar marrëdhënien e dyshes. E ftuar në emisionin Goca dhe Gra në Top Channel, aktoria e njohura Imonda Bulku ka folur pak sa edhe për Big Brother VIP. Kjo i fundit ka treguar se ka filluar ta ndjek primëkeshës së saj Monika Lubonja, për të cilën mendon se është më ndryshe jashtë. Bulku ndale tek çifti Beatrix Donald, ku ka thënë se veç puthjeve dhe ledhatimeve do të ishte më mirë zot shite më shumë sigurit e ta, që të kishte një ur komunikimi. Më tej aktoria e njohur shtoi se darka mes atyre të dyve jo është dukur mjaft pasionante dhe romantike, sepse nëse do të kalonte në nivele të tjera, do dukej fikse një film erotik. Ndërsa një natë kam parë që ata ishin një film. Sa aty jashtë, diku ishte edhe një zjarr dhe kamera që kompozimet ishin shumë të bukura, ajo ka një portret shumë të bukur se sa ai Flonjati. Pra të duk aktrim, më ka thënë. Dhe kamera kishte punuar për të qenë një skenë erotike pa u puthur. Dhe mua pëlqeu shumë si xhirim.